Sot po përgatisim një recetë të veçantë. Do të bëjmë kadaif, por do ta bëjmë në forma ndryshe dhe do ta bëjmë përshtatshme për ta shërbyer për një person. Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen. Fillimisht në një enë më të madhe shtoni kadaifin. Në total do të përdorim 350 gram kadaif. Tani do të kemi nevojë për gjalp të shkrirë. Në total, sipër kadaifit do të hedhim 120 gram gjalp. Përzihem mirë tani që të gjitha pjesët e kadaifit të lagen me gjalpin, në këtë mënyrë do të zbuten dhe do të mund t'ja japim formën e dëshiruar më mirë dhe më lehtë. Kemi nevojë për një tepsi për muffins, ku do të vazhdojmë që ta shtojmë kadaifin, cilin e kemi bërë me gjalp. I mbushim një herë nga pak secilën pjesë të muffinsave dhe pastaj vazhdojmë që t'ju japim një formë të shportave. Tani me ndihmën e dy gishtave vazhdojmë e përhapim duke krijuar në mes vrim për mbushje. Në të njëjtën mënyrë veprojmë me të gjitha. Pasi mbushim që të gjitha pjesët e muffinsave, tani vazhdojmë që ta pjekim kadaifin. Fura është e parangrohur në 180 gradë dhe ashtu në temperaturë mesatare, do ta pjekim diku afërsisht 20 deri në 25 minuta. Ndërkohë që kadaifi është duke u pjekur, ne do ta bëjmë gati edhe sherbetin. Sherbetin e këtij kadaifi do të kemi nevojë për 2 gota sheqer. Gotën që po e përdorun është gotë prej 200 ml. Një tenxhere më të vogël dhe vazhdojmë të parën aty e shtojmë sheqerin. Vazhdojmë tani që ta shtojmë ujin tek sherbeti dhe edhe uji është në sasi të njëjtë, 2 gota nga 200 ml me ujë. Përzihem mirë dhe vendosim në zjarr mesatar. E zihem sherbetin fiks për 10 minuta. Tani që kadaifi është pjekur, lejojmë që të ftohen dikon 10 deri në 15 minuta dhe vazhdimsipër t'ju hedhim nga pak sherbet. Tani me sherbetin që e zihen të më herët, vazhdojmë t'i lagim shportat. Tani vazhdojmë që ta përgatisim krimin e kadaifit. Fillimisht në një tenxhere shtojmë 500 ml me qumësht. Në të qumështit do të shtojmë 4 lugë gjelle me sheqer. Vazhdojmë që ta shtojmë një shiste dhe një shiste, në total do të shtojmë 2 lugë gjelle. Vazhdojmë shtojmë edhe 2 lugë gjelle të plota me miell. Përzihem mirë dhe vazhdojmë në zjarje. Në zjarr mesatar, duke e përzier, e zihem derisa kremi fitoj trashësinë e dëshiruar. Tani që kremi e ka fituar trashësinë e dëshiruar, e largojmë me një herë nga zjarri. Tani te kremi vali nxehtë do të shtojmë 1 lugë gjelle me gjalp ose me margarinë. Vazhdojmë përzihem që gjalpit na shkrihet brenda të kremi. Pasi kremi është i nxehtë, do të na shkrihet shpejt. Mjafton vetëm ta përzihem mirë. Tani tek kremi vazhdojmë dhe shtojmë 200 ml krem pana ose hopla për ëmbëlsira. Dhe vazhdojmë përzihem edhe një herë tani me tel kuzhine, derisa të sigurohemi që kremat bashkë do të lidhen. Pasi e kemi përzier mirë, lejojmë tani që kremi të ftofet tërësisht. Duke u ftofur kremi, do të trashet edhe pak. Presim tani që edhe kadaifit na ftofet dhe të shtrëngohet mirë që ta ruan formën dhe t'i mbushim shportat. Dhe pasi kadaifi është ftofur, e kemi larguar nga shportat ku janë pjekur. I kemi shtuar në një pjatë më të madhe dhe vazhdojmë tani që t'i mbushim me kremin e përgatitur. Të dashur miq, kadaifi është gati. Shpresoj që do ta provoni edhe ju, do ta gatuani dhe do ta shijoni bashkë me familjen e juaj.
Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.